Tjetër mas po eksperiencën unë jam me Kolin, nuk është mungesë eksperiencë kjo. Kjo është nuk është. Le të themi mungesë fati një, që shansin me Aslanin e zgjidhje ndeshën 2-0, që shumë e vështirë të bënte problemi të takente më pasaj. Si mas është edhe tek emri që kena ne për arbitrat. Se si? Mu për shembull arbitrimi që kanë bënë me ne, po? Nuk ka shkën hiç si drejt. Nasi neshë. Ti ke qenë brënda, shef më mirë se nga jashtë. Ne keqë se ne kemi emrin në Shqipëri dhe besoj arbitrat e marrin shumë letë këtë punë, sepse ne me Kroacinë, me Manaj, mund kënë 10 fall plus. Po, që do të... E shuta do. Si morëm edhe golin, ishte fall besoj të Manaj. Edhe kjo nuk në animon neve në fush, sepse me ndojnë si nejemi Shqipëria dhe zdoj apim... Të të tregoj dhe diçka që e mora vesh nga burime shumë të afërta, që ndeshën me Kroacinë, trajneri, nështëta për këtë mund të ketë merit që e mbajti shumë të izoluar, Kroatët ishin përgatitur që të luan dhe broja. Pra, informacionet të tyre ishte që luan dhe broja dhe paka shumë dhe ne u abitëm që pa Manaj, apo jo Glendi. Dhe mbrojtja tyre ka qenë shumë e fiksuar me Manaj, deri sa në pushim, dhe këte e kam të sigur, trajneri ka shkuar dhe i ka thënë, ej, që po bëjmë? Kë po mbrojmë? Pra, gjoja frika për brojën kështë e ikur dhe do të sulmojmë. Dhe faktikisht, filloj pjesa 2 dhe ata filluan për në bërin paka shumë si shë në bërë Italia në to minuta.